tregon se çfarë shkon. Arben Ahmetaj ka drejtuar mbledhjen e parë të Këshillit Tatimor, që kur ka marrë postin e Ministrit të Financave, duke i premtuar biznesit lehtësi të procedurave tatimore dhe doganore në paketën fiskale të vitit ardhshëm, dhe duke dhënë garanci se nuk do të ketë ndryshime në taksa. Kryeministri dhe qeveria ka vendosur të mos ndryshoj taksat dhe t'i transmetoj sipërmarjes një garanci që sistemi tatimor do të vi gjithmonë dhe duke u përmirësuar dhe procedurat duke u thjeshtuar në favor të sipërmarjes dhe të përmirësimit të klimës së biznesit. Ahmete ka shpjeguar se që prej shtatorit 2015 kontrollet e biznesit po bëhen në bazë të analizës së riskut fal sistemit të instaluar në tatime, duke ftuar sipërmarjen që të bëjë sygjerime për përmirësimin e këtij procesi. Sigurisht që çdo lloj platforme IT në fillesat e veta ka probleme qoftë teknike, qoftë njerëzore, pra të kuptimit të saj apo të përdorimit të saj, të operimit të saj. Besoj që takimi sotëm është një provë që ne jemi të hapur dhe të gatshëm për të dëgjuar vërejtjet tuaja, opinionet tuaja edhe rrugët për ta rregulluar. Kroi Financave ka bërë të ditur gjithashtu se pas 3 javësh do t'ju mundësohet qytetarëve dhe biznesit një aplikacion në telefon që do të quhet Tatim paguesi digital, ku ata mund të kërkojnë informacion, të sugjerojnë dhe të denoncojnë për raste të abuzimit nga administrata fiskale.